Po për afrimitetin e Jorit dhe Luizit, mendon se Jori ka një pëlqim ndaj ti apo është thjesht një strategji? Jori ka hyrë brenda e informuar, mund të ketë qenë edhe një simpatizante e tij përpara se të futej brenda. Ajo që më pëlqen është që Jori është e vetmja aty brenda, siç vjet ka qenë Benjada, pa komplekse dhe duke dhënë shembullin e një vajze që nuk pyet për mentalitetin. Nuk pyet çfarë mendon mami, babi, shembuj që i shohim ke Kiara, i shohim ke Casey, jo se është një gjë e keqe të pyesë që mendon mami dhe babi, jo, po mendoj që në një moshë madhore njeriu duhet jetë i pjekur dhe pikërisht këta prindër duhet i përgatisin fëmijët e tyre më përpara me edukimin që i japin, që pastaj të jenë qetë dhe ose edhe të paqet, se besoj që një prind nuk është kurrë i qetë. Por të lënë fëmijën të lirë për të bërë zgjedhjet e veta, qoftë edhe duke gabuar. Kështu që prandaj më pëlqen shumë Jori. Do ta shikoja Jorin me Luizin patjetër bashkë, sepse unë kam parë Luizin të përfshirë në marrëdhënie, e njoh se si është në marrëdhëniet e tij në çift, por nuk besoj që do të ishte një marrëdhënie afatgjatë me Jorin, sepse duke qenë natyra të ngjashme ngacmuese të dy, është sot vështirë që të jenë në pozita, domethënë që që të zgjasim me një fjalë.